12 gushtit çdo herë për Lubet e Nasit është i dhëmshëm, sepse u përkujton masakrën e Lubotenit të 12 gushtit të vitit 2001, kur forcat maqedonase të sigurisë vranë 10 civil shqiptar. Atë mëngjes të 12 gushtit të vitit 2001, u zhvillua operacioni ndërhyrjes së njësiteve policore ushtarake në fshatin Luboten, ku vranë 10 civil shqiptar, në mesin e tyre dhe fëmija 6 vjeçar Erxhan Aliu, si dhe Dalip Murati, Muharrem Ramadani, Mehmet Mehmeti, Rami Jusufi, Gjelal Bajrami, Kadri Jashari, Bajram Jashari, Suleiman Bajrami, Atullah Çaili. Pashtu u dogjen 14 shtëpi të fshatit, ndërsa u arrestuan dhe keq trajtuan mbi 100 banor të tjerë të fshatit me arsyetimin e operacionit se në fshat ishin të pranishëm pjesëtar të UÇK-s. Rasti Lubotenit ishte një ndër rastet e vetme që u procesuan dhe u gjykuan nga Tribunali Ndërkombëtar për Krime Lufte, me qras për krimet e kryer ndaj civileve shqiptar u dënua ish pjesëtar i lartë i forcave të sigurisë maqedonase Johan Tarçulovski, ndërsa i akuzuari i par ish ministri i brendshëm Lube Boshkovski u liruan nga akuza. Johan Tarçulovski u dënuan nga gjykata e Hagës me 12 vjet burg për vrasje, thyrje të ligjeve të luftës, tortur dhe shkatrim të pasurisë, por ai tani ndodhet në liri pas mbajtjes së 8 viteve burg. Lirimi parakoshëm i Tarçulovskit, ardhja e tij me aeroplan të qeverisë, pritja e tij si hero u vlerësua si vrasje e dyfisht për familjarët e 10 lubotenasve të vrarë. Ndërkohë, në kuadër të manifestimit të 12 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit, delegacioni i Bashkimit Demokratik për Integrim i udhëhequn nga zëvendës kryeministri për implementimin e marrëveshjes së Ohrit Musa Xhaferi dhe ministri i Mbrojtjes Talat Xhaferi, nesër do të bëjnë homazhe tek varrezat e dëshmorëve në fshatin Slupçan, komuna e Likovës. Këtë madje para mediave, sot e bëri të ditur zëvendës kryeministri Xhaferi, i cili tha se partia e tij e dal nga krahu i luftës, si edhe gjithmonë do të nderoj dëshmorët. Vitin e kaluar zëvendës kryeministri Xhaferi dhe ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Besimi me rastin e 13 gushtit vendosën lule në varrezat e dëshmorëve. Ky veprim i funksionarëve të lartë të BDI-s shkaktoi reagime të shumta tek pala maqedonase, gjë që solli në tensione mes deputetëve shqiptar dhe maqedonas në parlament. Pas këtij akti të integristëve, VMRO DPMNE-ja propozoi ligj të posaçëm për branitellat, të cilin e bllokoi BDI-ja, e cila kërkoi që një sikur branitellat të trajtohen edhe ish veteranët e UÇK-së.